pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur I kanë ngushtuar sahabët që ka thonë Allah I ka dhënë, Allah I ka marrë. Edhe na çfarë shtutem shqiptarët. Po çka mo. Inshallah Allahu xhalleshanu e kompenzon këtë imetit me më të mirë se na, me më të mirë se Mulla Jakupi se khajri I imetit islam, ndër ditën e kiametit. El khairu fi wa fi ummati ila yawm al qiyamah. Inshallah Allahu e kompenzon një khajr më të madh. Padashim. Ndëshën, dënë herë. Kjo thonë rivaje sahiha që sahabët këtë fjallë nga thonë, Allah I na të boft më të mirë se që na din populli. Për ndryshe këta ditë, unë nëse kom ditë që ka është telefonata ku me pas për jashtë. Për në muslimu, mus më ka vdek vllavi jam, ose baba jam. Ka vdek në Mulla Jakub Slupçan. Për Amerikës kom pas, për Zvicrës, për Italijës, për Gjermanisë, për Arabisë. Do më thonë, gati se çdo ditë kam qenë I shqetësuar kështu. Pak më I fort më bo, pak më bo kja është. Nënë të një vëllat ka dhe. Inshallah në gjenet Allah I në ka vdek, na duhet në dua, istaghfiru li akhikum. Është urdhni I Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Ditë vërrimi për shembull, po dhe mandej mas vërrimit. Ka urdhnu pejgamberi ka thonë lutni Allahut, Allahu le t'ja fale gjunahet. Kurse insani është I dopt. E kanë pa pejgamberin kur I ka vdek Ibrahimi, djali I vet me Marien që I ka pas. To qajt me lot, kështu e kanë pyet hatan te Resulullah ti po qajsh e ka thonë syni loton, zemra piklohet e guha duhet me thonë që do Allahu çka na ka mësuar. Alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inshallah kjo në do të më na dhon mësim më shkurt. S'kem shkam, po vdekja janë hak. Kanë vdek pejgamberët, kanë vdek eblat të pejgamberit, kanë vdek ashabët, kanë vdek njerëz të mirë, kanë vdek milionerë të mëdhenj, kanë vdek zullumçarë, kanë vdek le të jetë vdekja në rrugt të Allahut xhaleshanu, dikush më thon rahmeti pas shpirti, mos vjen vdekja sikur që u vjen disave vdekja ul yadu billah në rrugë keqe. Kjo vdekje na kërkush të gjykojmë bi azm, me thonë kjo është çështu, se vetëm Allahu e di. Që të thash parës, inshallah, Allah I na bën më të mirë se që na din populli. Se jemi gjunaqar, kullu bani Adem khata wa khairul khata'in at-tawwabun, gjithë gabime kemi. Mirë po është një isharet e mirë që gjithaj popull, gjithaj millet marrë, mja falë namaz xhenazës. Unë është ky rast të marrë pjesë në për 3-4.000, 5.000, 10-15.000, mos të marrë pjesë 20-30.000, sa kanë mujtë bëqenë qështu. Më dhe kjo një numër I pa parashikueshëm ishte. Dhe kjo nëse Allah, e lusim Allahun xhaleshanu krejt ata që kanë bëu dua për këtë rahmetli, sikur që është duaja e atyne rahmet që bësh për të vdekurin, Allah më të gjavëzanhu, o Allah, edhe në që ka bo gabim ky robi yt, largo hiqja të gjavës, faljet, hiqja këto që ka bo gabim. Një rast në Haxhillek, përrim në katin e tret, në Qaba atinal, e një shok jemi aty Prizrenit, pe nijen një njeri, ku me ditë ka hito konë një haxhiju. Pe nijen për thotë, o Zot, ketë qëta që ka lartë që tu në qabet e ti, në tretin kat jemi, do më thënë maj kate, det, aty alamet po shike, do me kush e konë, inshallah të jetë shkoni kush të konë. O Allah, ketë qëta që të kanë ardhë jenë misafret tua, ja Rabbi, ketë falja u gjunahet këtyne. A I pinë tretin kat po bën dua, e ky po thotë, kus që lova unë në farin kat ose në dytin që të më kape duaja këti naltët, se ky ishë nga të këti, edhin. E si të nga falë Allahu xhaleshanu gjunati, vdekja inshallah letësohet. Letësohet, inshallah, ta'ala. Qërë si ka radi është masë, vladë të gjithë, me gjithat kjo në dhimbje e dunjas. Inshallah Allah I na I letëson dhimbje të ahiretit. Ata më la yastakirun, kur vjen saktimi I vdekjes, asë që më përpara, asë nalin ma parë. Allahu po kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Vdekjes ju që po mundohet dikush me hika ne gnemi pështua, mulaqikum kam ju kap, ajo është çfarë soi. Ka vetë ngjit.
Pse është një gjë që Allah I ka bëjë më përse. ثم تردون إلى عالم الغيب. طبعا ده يكون مكسور. هاي شيء نمشي Ma mo pse çka shumë بديت يا حق والله بديت يا حق. Unë kujtoj kështu se çashtu në kallëzoj që vëllau Islami të spitalit që më tregoj. Ora ishte pak para 5 më duket. A 5:15. Jo se vonë shumë vonë, jo. Atë diku. Aty me dëshirën tënde mu pajtu, jo mu pajtu pi zorit. Dhe mu pajtu pi imanit. jo, Idha qad Allahu amra. S'ka më duhet atë me thënë alhamdulillah. E kjo dita është kaq, që kemë me bo, Allahu akbar, lillahi alhamd. Paku me ditë Inshallah Allah I të nabon prej muslimanëve të mirë me vdek me iman. Më gjallë ditën e kiametit me flamurin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në thonë në pejgamberit, na kemi bile mykin e madhe, shpresën e madhe, duhet full me konë shpresa jonë, jo me konë e mangët. Po çka bëjnë qafiret? Ka ardhur një shok I Resulullah sallallahu alaihi wasallam të pejgamberi I mërzitshëm, me mërzim ka ardhur. I pikluar në fytyrë, kanë parë që po mërzitën. I ka thonë çka ki? Ka thonë pejgamberi, çka ki ti që je mërzitshëm? Çka je pikluar? Ka thonë vallahi ja Resulullah jemi mësuar me ty. Po çfarë fjalë? Jemi mësuar me ty. Me këshillat e tua, me nasihatin jon kënaqje, po me njerin më të mirë Allah jo ka bënë nasihatin. Me njerin më të bukur, me njerin më të porashëm, me njerin më të meritur, me njerin më të zgjedhur, me të dashmin e Allahut xhalla xhelalu, me të dashmin të melaçet, me të dashmin të musliman. Resulullah që ky e kanë. Me I dashmi të Allahut, me I ngritur, xhenet liu, haudin ai ka me pas, xhenetin se ai ka me qel, në vesile ai ka me kon, kret më I miri. Me që ato kërne, ka thonë, ja Resulullah, ti kur vdesish e t'nish në gjenetin, Allahu që t'ka përmtuar, na shka dhe t'bajnë. Po që ashtu do t'mi lësu vetë, unë u mërzita shumë kërë pas vdekën, të mbreta. Unë se kom ditë që kam u mërzit për një shok kështu, për një vlau musliman. Mirë, po kur I kujtoj që do, I kemi bërë, mos ta inqizo këtë djallë. Kur I këshushim, thonë, ja Resulullah, ti ki me hinë gjenet, e na kemi me met, kemi u mërzit për ty. Edhe pejgamberi ka bërë pa tekst. Njërë po e ka qelë guhan që tërkush Resulullah sallallahu alaihi wasallam se Gjibrili është kështu gjatë. Ja ka shpallur ajetin Kur'an e Mënika. Wa man yuti illaha wa rasulahu. E ti që për hap ti ky ajet të zbrit. Ai që për fillurin e Allahut edhe të dërguarit të tij. Fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim. Ai ka me qenë me ata të cilët Allahu I bekon. من النبيين pejgamber, والصديقين صديقة. Siddiqat si Abu Bekri e si ai, se çdo sahabi ka, çdo resul ka pas siddiqa, والشهداء dëshmor, والصالحين dhe burratin. Në fund Allah I ka vënë formulën wa hasuna ulaika rafiqa, o t'lumt ata më të kanë. Edhe kur e ka kënu këtë ajet kuranor këtij sahabis u kënaq tani ky. E na duhet shtu me jetu e jetën edhe me eduku e vlorë tonë, se jeta nuk është gjithmonë, Allah një ditë dashte s'dashte. Pejgamberit I ka ardhur zgjidhje, ikhtiar, apo do me dek, apo do hala me jetu. Fëkhtar, ar-Rafiq al-A'la. Ka zgjat. drejtë tërkana Ja, valla, kërkan se kanë vetja. Valla veç pejgamberi ka qenë qëtu I pytur, unë nuk di këta vllazën fedollarët në të më përmirësojnë, unë nuk di dhe një pejgamberit, se I ka shku Allahu, I ka quhe Allahu me lekun me I thonë, apo ki vdekjen, apo ki jetën, cilën po e zgjedhësh. E ka zgjedhë Resulullah edhe në moshë 3 e ka zgjedhë, mos harroni. Në 63 vjeqare. Më thonë, njerit mi thonë, na 63 vjeqarit. Jo, është këtë hodë, sobër. Këmë gjërë me martë fushë, jam ju marru e kam, sabër, këmë shtishtit të herë da. Ja, Resulullah, që atëri ka. Të në gjellët shkujnë I duke të herë? Sot herë janë njësë në nesë. Po dhe. Mandej edhe në hadith e ka ardhë, ky rivajet është që ymri I umetit tam është mes 60 e 70 mesatarje.
أعمار أمتي بين 60 و 70 سنة që aty kemi e tash dikush më shumë, dikush nëna jam e tash ka 88 vjet. Kjo është punë vetë. E shën vetin bile po më shën edhe babën, 6 vjet para babës tij. Se pajtim me vdekje rrallë kush që merr. Vdekja nëse ti më vdekja është ka thënë pejgamberi ela inna lil mauti sakarat. Vdekja ka vështirësi ka thonë. Vdekja ka vështirësi, na nuk e dim, na shohim çati, po nuk e dim çka halli. Pse është botës sa mshushme, nuk ka botës tonë. Nuk ka eksperimenteve që na ja vëm ato sikur mjek zemrës se të mushkni vet vesh, vet kom, vet vesh. Këta sandet kur jons në ato vetë çazë vz skadrin sanda është kam të kallzuar. Amon në incizon Azrailin shkon tu bo, apo melekul maut, me laçën që janë nxjerr shpirtin. Është në një hadith sahih al-Bukhari edhe Muslim që ka kallzu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur të vinë me laçet më marr shpirtin, ati muslimanit që thot la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah i vinë me një qefin të bardh xhenetit me një parfumeri shumë të madhe të kamat. Edhe i vjen me laçja më marr shpirtin, melekul maut. Edhe i thot ja jetu nafsul mutmainna. Nafsul mutmainna i thot del ukhruji, del pi trupit. Që je këtu del te kryet. Ila mardatillah, del te razillat i Zotit. Po thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam with golden hair bash hadith teksohet sikur uju. and wished I was as fair when suddenly she rose to leave. I saw her hobble down the aisle. She had one leg and wore a crutch, but as she passed she smiled. Oh God, forgive me when I have 2 legs, the world is mine. With feet to take me where I go, with eyes to see the sunsets glow, with ears to hear what I know. Oh God, forgive me when I've been blessed indeed, the world is mine. I stopped to buy some candy. The lad who sold it had such charm. I talked with him, he seemed so glad. If I were late, he'd do no harm. And as I left, he said to me, I thank you, you've been so kind. You see, he said, I'm blind. Oh God, forgive me when I whine. I have 2 eyes, the world is mine. With feet to take me where I go, with eyes to see the sunsets glow, with ears to hear what I know. Oh God, forgive me